Ndërsa ngujimi studentëve vijon nëpër fakultete, kryeministri ka prezantuar platformën për punësimin e më të mirëve. Edi Rama u shpreh se çdo kërkesë e rinjve do të plotësohet, por u kërkoi atyre të mos pengojnë me dhunë ata që duan të vijojnë procesin mesimor. Mua rrugën nga shtëpia deri te banka nuk mund të ma pengojë njëri. Asnjë. Jo më çeta persona që nuk dinë se çfarë kërkojnë, ose që janë aty për shkak se të tjerë ju kanë thënë të rrinë aty dhe të kërkojnë gjëra që nuk kanë për të bërë kur, bllokojnë gjithë dynjan. Shoh që ka shumë që kërkojnë të njëjtën gjë për masterin, nuk bëhet. Nuk bëhet. Ne kemi bërë një përjashtim, do të përgjysmojmë tarifën e masterit për ata me 9 dhe me 10. Dhe kaq. Dhe për ata me ndihmë ekonomi. Kaq. Nuk bëhet. Masteri nuk është detyrim i shoqërisë. Shefi i qeverisë tha se studentët mund të aplikojnë në platformën puntembar.al, por ata që do të kenë të parët mundësinë e zgjedhjes për të punësuar do të jenë ekselentët. Ai që ka rezultatin më të lartë ka i parë të drejtën zgjedh. Un kam mesatare 9.1, ajo vajza në fund fare që nuk duket se është e vogël e ka 10. Është ajo që do zgjedhje para. Nëse ajo thot un nuk dua, s'më intereson, do shkoj të punoj në bankë. I vjen radha të dytit atij që e ka 9.9. Ai zgjedh. Dhe vendi që ai zgjedh u zu, ngelen 4 vende të tjera. Dhe kështu kjo garanton. S'pari njerë që nuk ka më si e ke emrin, i kujtje, për kë voton, dhe e dyta garanton që të tjerët që nuk ju vjen radha, ta shikojnë që gara është e pastër dhe është korrekte. Kryeministri kërkoi nga agjencitë më të mëdha shtetërore që të hapin dyert për punësimin e të rinjve. 800 vende tani të hapura që janë kryesisht në shërbimin civil, por po vazhdojmë të procesojmë, sepse unë dua që në hipotekat e Shqipërisë, në aluiznin e Shqipërisë, në tatimet e Shqipërisë, në doganat e Shqipërisë, në të gjitha agjencitë mëdha të shërbimeve në Shqipëri, çdo vend i lirë të jetë në dispozicion të atyre që janë më të mirë. Do regjistrohen më të mirët që vinë nga jashtë, më të mirët e universitetet publike dhe ata private. Studentët kanë afat për të aplikuar në platformë deri në datën 10 shkurt.